problem, hajtë hajtë. Në ashtaj ndërprejnë, në ashtaj kuki, në ashtaj ndërprejnë, në falë në lahile. Ju kem të shku rrugës për vushtrive që në ndërprejnë. Ja drejtë që shtysh këna eme, në këthejës në të mojë tani e kije. Ku, të rethi aty a? Ha? Të rethi? Dhe mësë hinë rrëllë se dhe lipjan. Ja, ja, drejtë dhe për tërë. A. Po, drejtë, drejtë. A shka i, se? A shka, shka, hajtë. Ja, ja, veç pak se s'po shkan, edhe shumë jetë më bu nërvaz. Nëjmë, po gjunë, sene në bërë, qka u bo kjo papuqe, herë ma gjunë topin, herë mi gjunë do shorëce, herë. Kena mësafer, hajtë se përlo. Kena mësafer, po s'po muj me duru mo. Mës ma qëllë me gjojnë, që taj tjeti që s'në olëna, mës ma qëllë gjojnë. Po s'jom të da qëllë gjojnë, po jom të da zunë drejt, merë në vesh krejt, veç zonë. E budolla? O i këshike, po ma miru konë me të pasmos një atri shpi ma largune. Pa ti ma ke gjuna imi nga bërë kërgjës, këm përën në më përën. Pa na imi po ma të temë. Ha? Na imi ma të ishe. Pa nërmaj shtaktej, ma gju kuqin shtaktej, heq. Nërmaj shtaktej, u bo nëmi shtakum gjua, u bo nëmi shtak gjua, për gjenë more plakes, që shtën me dydus, mi atakum rrit platurin, atakum rrit. A e shku, ja është e vërtet heq, ma si u qëllëki mu haben, gëni pra, që bashkimi qështojnë është i drejt, bashkim shke këndas ma rruma platorin, qështojnë takum rru platorin, njëm bo rafsh, vesh për djallë të rejtë. E tash, vili vili një papuq, o bo nëmi, që e hupi krejtë, e hupi punë e madhe një e për mua. Nuk është problemi vishte papuq, ja po shpirtin fit që të ma ke pru, a bën dy luk kafe se më ka argju shëqere. Gjalli desha më shku me vjetë dhe kafe, ti këm lifti. A i trosht paka? A? A i trosht paka? E qa po në mjeta kafe pune ma dhe fërt? Pa, ani pune ma dhe fërt, po ti ma ke pru shpirtin fit që ti pasha shpirtin e kuna dhe... Ani me qëspedes, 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 po bëjke mirë atje. O, na e vesh kur des një dit. Që, se ti nuk mire ki se s'ki burë, edhe që shtojnë, aji nuk është burë se ti s'kishe fulej, se vesh ta kishë bërë njëre. Shuj me guzov, pës ta bën, edhe ti full që Etë se shpirtin që të nëpët ma ke përru... Në lishtë ashtë, dojtë të muqilë, në lishtë të, hajtë shtë. Vishë, o naim... Shuj! Jo, me që faqë shujt një, unë jam dalë disë, nuk moj munalë... Kërë më gjojmë, që jemi shumë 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 Afrësish atje. E ka pru vëzoti që përmajnë në kitë shpirt, a dyti pas që të rinë vit, edhe ata kanë gjeqe, knaqo. U të fa, koja e arami! Se të e në kanë gjeqe nuk gjithë bakshish kërkush, e knaqish atëhere. Ani që ako lirë e në kanë gjeqe knaqë me vishë gra. Me që të durë të akum rriqit na imi. E di fërst mirë që shkonë halik. Pa ta rritë platorën, rritë na imin të... Po me rani ka hiku ishive rënë, që ata përton të kisha pas, se mu shpirtin, shpirtin ma ongre. Thash një dit vetë me veti, o zëtë që qërë që së të kom vjehër. Po më shërdhaf, se vjehërën ta unë e knaqe, po më se më shërdhaf. Se? Valaj vjehërën e më që të më kukë të banë. Po të banë, nërmal që të banë, se se... E më ty bile. Kënë e banë, bre, që të... Mu dhe ty bashkë. Më shtashti mëj se këm shoqë që se sa vjetë që aty një. Po që ka lidhje mëj se shpirtin ma kukë. Hajde shta se ku shkëm të shpia, e se këtë tesha ti ka halakot se më tha, këtë tesha të mja halakot. A mërë e se t'ki fajti hesh, unë i ka hanjë unë. Nane, le me këshikë në hatë. E lo këshikë në hatë, nale mërë pak këtë no, nale pak. Po le me këshikë në hatë, po t'ja disat mirën t'a ka bo. Oshte vërtet. Qa po kilimin e kilimin e pëmë kanë? Ma kanë ti manzive jetën, manzive, po kovet fundit do me kopi ti e. Ani, ani, shumë që bë nërvaz, se një me e shumë, ma nuk është nga shumë që bë nërvaz, që tashin këtësove dhe, që mësë më bëta si mja të rosi që plohë. Hajde, hajde, që po keshin pak në zërë. Bëllë miro, a tha me posë shpinë pak ma larkë, që ti një... Po vish një atri, bile. Po a kënë diti? A keshë ndërë, shpasu me ditë, po ta menajtë, për dhe ditë e se fi, hajde se s'pëm rritë për ty se, kështë për ta këshin filë gjonin. Andurë s'po ke kona, e pëse më feshe e më shkun velipoj. Pune mollë dhe ditë, si atë të tanë... Kukun, gone more, gone, gone! E që me rëvesh! Shka di më në në këtë hinë, djetë janë vilipoj, janë dërë të në pëmbullë. A ma një bilë gjanë vajë se kom e shku 15 djetë në dorës. A në hishtë mirë se shkonë soli, vë amësu si djelë, më sakatoj. E, ki hi gjina me mu. O, i nëmë. Një, ke shka me gjina me ti, më se po përta lëjtë. O, një hri. Gëk! Që si gava soj motre ljore, s'pe mirë, është e si kush me sani, për për...
Oi nona. Po ni nona ka po po çishton e dreç. I thik shikon ai ku tjetër lim. Ku shikë se ku shikë më admiro. Po ti do të më lut sa bak, sa më tho, shqyr zoti që na ka çu zoti kët ku shikë ti. Po ti jeni me lumi nuk është kam aq koç, ai tu e dit ti bile. Jo unë më rova pesë për çta po mdhimi. Po më sot na mrishte. Piçet më tjesha të piçet sa të tarosë në pëti shtrej. Mori ti po më gjun ku ku ani kanë erë do shor, se kanë erë dalë edhe në sant tjetër aty tu ma gjujt në bakar. Ani dosh mia ti pse të pas, ta janë edhe të lëmë këtu ndër edhe në makinë centrifug. Pse çka kjeti? Ko lidhje po, veç për me mqit mu, që ishtu mu qart. A pja nërë më rikojnë se hina papuqe. Pa shta zotin edhe unë po që ditna kjo, po folka si qakol. Ha? Jo si qakol, po kjo... Ja, që një atë dit, jam të menu, që ish mu përlo me to. Ja, mu për më dhikë me të naimi, se gjoli ishë rritë edhe pak për qek, jo? Se kalë më rritë, se shë që vaka, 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 vaka. Vaka, vaka, është një kong, vaka, vaka, vaka. Se kjo është budalit që rrinë një dhome ty... Budal, që rrinë me ty një dhome i aja e shërdhën të full. Rrinë salën kjera herë, ha? Sa pas, kemë e gjithë këtë gjutë pa pasër që për full? Po që të natën, mërë ka najtë qutë që shkësh me më bo një zollo, mu ma gjujt një topë, një papuqë, një shtatë, që njerë mu ma kam shumë kryune. Oj, ti samë, së më të di për për qelë, na. I kum... Ta? A dhe ti si kjap të arrosi që plak gjujet? Ishë me ishë ma, o, heshë ma gjithin më sëmë bënër, më së pasin më sëni, o, hej, a di më shonë njërin e redit për dhe ti kujdes? Oj, nëne. Ha? Oj, nëne. Ti shë akosë tu? Shuj, apo pina i kofë, apo dolem shkëm pina i kofë. Vala mirë i shkonë, vala mirë i shkonë. Ha, shkët të me pëve. Edhe qëre, a di qysh që shë mësu mu përlo me ty, i rosh pishmone, di qysh bre. Këka ku që këtë vishma kërin, ke të të rohë. Puane. Ja është e mirë, vallohi. Ha? Zogi. Zogi. Jo, pe. Zogi Tunës. Na im Zogi Tunës, kë ka cëf. Pa jo, a ke thone ka qeli fabrik zëjve? Ha? E ka qeli fabrik zëjve? Po, a mo kresori, kë ka cëf. A po, a? A mërmërima djoli ama? Nuk di që tu gjitha vi shpendat. A i shumë të kofë, këpshnështi për Zogën, shuj. Sa me bon? Shuj, a? Kështë më zbë, zëgu kam punë e modha, hajtë, me në me thonë shërto. A di më dhejmë se... Me në më rrëma zë njush, a një mirë, se në zoja për zë njush. Në ne? Exakt, si e. O, këtë! A di rrëkëm kështë me gjikë sasin televizat? Kujë? O, do, natë, o, vëllojnë, pëllë, qeshe. O, më të ke kanë eshte supermien, ja? Shnetë? O, ku të jarë ke mu gju me gjëksa, ta shi thej, brid, jali. Nuk je thënë kë? Ha? Nuk je thënë kë? Jo, dhe a thënë se ka porë së dush. A po, ha? Jo, njëri, ha? Këna këti? Ibrahimin. I modhi, ha? Ma shava, këkeri, që tu atu kanë që veta, i edhe me fekjak, ha? Për moje, i këmë. Si dhe këtë Joliri, këntor? Po. Këntor, ha? Po, këntor për bojna. A fotograf? Fotograf. Po, lojnë veshë një, ofta që e fotograf. Pra s'ka veshën 3D. Bashkim nga gica? Po, këm pëllqen për këntorve se kur, a ke po, kënën live kur të modhe se bërë, asë me sidë një gitore, hinë si në qështë aty për e kallë. Po, ha? Po, shë zhurtin, po. Ha, gjithë kallë, gjithë kallë, gjithë kallë. Kado që të shkoj, i cilë një nga të dhe I blini përek, pak me je gërë, ja rasi kejtë e ho O dola të nërë të nërë të E modhe, modhe në këtë rast, se e nërë dhe të nërë të nërë Kuqe, që shkëm ti? Ju ma abit E nga më akujtuat një loj që hi në pësajti, nuk u ka në pësajti se më konë të të qyrë bashkë për koridorin vi, jem konë i funit Po me hile ta kam bo Am në koridor t'i kia? Po, në koridor e mbi këtë ligjur t'a mëni i funit vi e qaj aj, po, i nati se shqiptar i... Ho? Që u hati këte? Që u pak që u? Po, veç këtë me ardhë. Koko, koko, uuu, Sofi! Koko! Hajde, që? Hajde këtë, hajde, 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 qëre najmë, qëre. Afrëm. Koko që është për vjesi... Koko s'mu të vëllohin! Më selim e në tukë se të brasë. Hai. Ti marinë, oh, mashallah, si Luanë. Bravo. Kuku. Ja është në vërmine, në? Ha? A ke një? Në të papushë. Ha? Qa është? Qa është, bravo. Bravo, muëtër... Muëtër... Si pas ke kom të gata, shlirë për mëjë shëpivë është rëfë me lua... Pasha familje... Bravo! Se s'po kane... Këta me kjo tja gjynaimit!
Hajde kući, Julio. Faleminderit. Faleminderit shumë për këtë spektakël. Sofi, edhe ti për ishe mirë? Ha? Ku je ushtru kështu? Unë për Nikel këm luë 2 vjetë. Për Nikel? Po, për Nikel 2 vjetë. Bele bashkimi, u konë si trajnera, si diçka. Për na, të na ka shumë talenta, na jem po, që dhe kërkoni lejta shumë i mirë, adi për me kryu saj furtë konë, kryu të hekre ko. Na e repërgjë të i bërna tyt. Këtu hi. Po, na e mirë. Alo dhe, e shka për mirë e shkurët unit? Me gjithë shka. Muzik, salon. A marën të në tine? Kapak. Po të zemë, a? Për hobi ashtu kapak të shkia. Mes pëmdo këtë galan, se kome në gotë edhe gishtin e madhe pas për gvegit madhe. Ose me shkel që ndru shumë në skin. Ka qenë mes fotogenia 2004. Për mes peti që kje për të kush. Pas taj ka vazhdu me mbet mes, është pjesa më e bukur e Shefkiu. A petin? Ki kujdes. Ja me thonë Shefkiu ti e pas këto. Shuqe. Ti ta që s'kam fatë, ku me të mehri japi, pim që të kofë, se s'kosa. Të dashëruar dhe të, ti një mëti, apo që sa vite? Që nëndë vite. Që sa nëndë vite? Që s'pët ndohëni me bo pak interesant? Pa moj po, shumë bot interesant. U bo bajat, ashtë. Ha? U bo bajat, më nda. Pa që s'të bo bajat, për t'i për në hohet kjo hesh, për t'kallë dhe drejt. A bo bajat që t'kja për t'u akushtë? A më ndopë se o bo bajat, se kush ndo? Pa fillaj si trend, ashtu regullisht, në të mbajna. Kush ndo? Kush ndo mëri? Qëti? Mahmet Ferrati nuk ndo? Kupi dhe, si dhjet? Qështë dhjet pina kafe, i lësha qiri së ndo? Po, që në loj që ju? Na imi me mihrinësht, ka u bonomi ndo shpotja matë. Qka u bonomi që ndo aje, pune modhe? A i nuk kënë serioze me shpoti, shpoti shumë gjolli mirë ndoshe me dit. Shumë. A nje, personalisht, dreshaj? Më ka po që ditë që ti na imi pëse gjithë pidonë me shtacifta, kur bashkë të lenë? Po, kjo dhe pak ka me bo një emision abdin Darja. I talentum për me ndo njerë. Êshtë që s'kit dollat të për salmacion në kifrun televizion. Ku që ndërën tash, në ashtë api jamar na imi të pytjen, po shkërt thuje. Në Angli. Në Angli, po që e të bo me prëmshem, po me na imi pun na. Me të pa, kure ki njët me lonë? Ha, pas pelojmë hisë. Ma shala pas trupi. I mirë. Nuk ka me lonë pa u kriju në komptarja, do më thonë në falë, i Republikës Kosovës, po pretë Shefkiu dhe gjithë futbolistët tanë janë të vepru gjithë andej për me realizu andrën tonë që reprezentacioni Kosovës me dalë në garën të komptarë. Kire, mësë me pritë na që i desë shpresa e funit edhe se bahati i nëjse kjesë kaka, pretë shatonë gëmu, kry nëjë punë tjetër se valohi se ke pritë jasën e, kaldoj të rejtë. Ja, ja, kena me pritë. Kure na em? Kur? Me këmë kime lua ti jashtë na em? Me ti lua? A me nështë kime re referin tja tja? Ja, se rejëm referin. E me këmë përshkën me lua tje? Luim me Shefki Kuqin, me vlamë Shefkiut. Me... Jo, të mizë Shefkiut, nështë, nuk dhe përhen që atër. Me Vlazërit Gjaka, me Valon Behramin, me Gjerdan Shaqirin. Ta kanë këntrota, na e nuk t'ilëshoj, në na em. A nuk t'ilëshoj? Jo, më repë. Ja, në morëm na me zërët. A ta vinë Kosovë, lujnë t'i bërë shtrajnire. A ke privu në ashtë qëtë? Na, përshkej se, pa t'lo t'ju rahat. Valla miru. Këna që? Reni është. Shkaj një bomë në burë e grua kështu, reni është se pjë pëngëjën e? Me këtë guhë t'gjarpnit. Na, lja, gojnë grustoni që ju ka bo, remeng ju ka bo, mas një anolje edhe në vetë. A remeng ju ka bo guha? Pa nërmal që remeng, bashkë qështë kam ty. Perfekt. Ha? Kur ma mirë. Që farë diksionit posër ka, perfekt, kur ma mirë. Po më do këtë këshë i boni duhet të naimi e beni edhe munja, po? Ma vonë dhe ta dhe gjështë. Okej. Po si zbole befasit këtu tani, Sofi. Vesh më s'pët kaldu kur gjonë. Pa s'ka derë, që je vesh po ta me thonë në vesh që kam bini ma pali dhe që prej vitit 79 kur t'ka posë, për t'kallë të drejtë. Se në 79 të cili ka qenë kombinimi tjetë? Një kombinimi konë, ati se si tre veta kur qkujnë me hangë një restorant madhë, ka si, ati në fruta djetë i sane, a i lip hamburger, qashtu jeni bojë? A mojnë i të mirë, bashkimi bagi ka vëllume kështu, rruj se i mbulen me zohë. Po, ka vëllume kjo, a? Unë dhe, ku qkene përdosh, ma ndhejnë kërnë të zëjhet. Po, a? Po, pasha zotin. Kur del pe kërën, të zëjhë No, në shkum. Ha? Në shkum. Te kësha pos një adhonjë atë këqe me pruna tona. Me adhonjë të këqë. Ditën e mirë, e kalën mirë, e dili rrimë. Hajdoj në asë të shemi të këqë. Bukërës, ditën e mirë, shime. E simpat, këtë këtë në ta. Pashk? Pali zamër, të? Maj mirë e. Falim diri, të shemë edhe ti e maj mirë. Hajdoj në mo, hajdoj të... A ti naem? Po po kur mo. Kalef mirë edhe ti? Mosonalte, eces, mosonalte ke bukurushe. Eces, hajde, hajde. Hyp shkoll. E jas ki ku hyp. Ditën e mirë, kalem mërë madurën se kam qenë.
Gjithë s'kini anina e mija mordurën se qëfar pas ka lidhje. Dora, shkëm pik tu hi kështë, breke shkët të boli, i qelë ty të shëvjerën e lë shëpur se të pjetjek. Ja, me didurët morin do këtë nuset e reja. Me një dorë merë këtë që arë pak me e vjetër, përshama qëre ulesh pak, dhe thët, e merë koncentrimin maksimal, e qënë qështë, njëherë bërylin qështë, e qënë qështë, kër djenë qëtë, mërë shëdhe me putë për dhe se putë, djenë qëtë, i më qëllë sytë edhe me në nëzë zëpë se martova me kuqin, i qëllë sytë, i qëllë për të shpisë katastrofe, e qënë qështë fuë e zdo t'i hajë ma bërë. E zhë, kalesh mirë, e le më është, atë cilin i herë kështë, kalesh mirë.